Vlera neto e asetëve të fondeve dhe numri antarëve që kanë investuar në fondet e investimit ka shënuar rritje në trimujorin e parë të këtij viti. Por megjithëse ky treg vazhdon të dominohet nga investimet në obligacione qeveritare, këto të fundit janë shoqëruar me rënje krahasuar me trimujorin e fundit të vitit 2023. Sipas të dhënave të fundit nga Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare, obligacione qeveritare të cilat përbëjnë 61.63% të aseteve të fondeve janë ulur me 1.03% të llogaritur me periudhën tetor-dhjetor 2023. Vlera neto e asetëve të fondeve arriti në rreth 51.68 miliard lek në periudhën janar-mars 2024, me një rritje prej 1.389 miliard lekësh ose 2.76% më shumë krahasuar me trimujorin e mëparshëm. Që prej vitit 2014 deri më sot, vlera më e lartë neto e asetëve është shënuar në vitin 2022, konkretisht me mbi 76 miliard lek. Numri antarëve që kanë investuar në fondet e investimit në trimujorin e parë të vitit 2024 është mbi 33.000, me një rritje prej 3.27%. Viti 2022 ka pasur një numër më të lartë të personave që kanë zgjedhur fondet e investimit, gjë që është përkthyer me një vlerë të rritur të aseteve neto. Ndërsa në dy vitet e fundit shifra tregon një paksim të antarëve. Në një hark kohor prej 10 vitesh, numri i fondeve që operojnë në tregun e investimeve është rritur ndjeshëm. Konkretisht, nga viti 2014 në 2016, numëroheshin gjithsej vetëm 2 fonde investimesh që operonin në Shqipëri. Ndërkohë që prej vitit 2017, ky numër ka filluar duke ushtuar, ku aktualisht në tregun e fondeve të investimeve ushtrojnë aktivitetin e tyre 16 fonde investimi. Kjo analizë të dhënave për tregun e fondeve të investimeve tregon se rritja e numrit të fondit të investimeve nga viti në vit nuk është lidhur domosdoshmërisht me një shtim të interesit të qytetarëve për të investuar në këto fonde, apo me një vlerë më të lartë të aseteve neto, pasi shifrat për këto dy tregues kanë pasur luhatje të vazhdueshme. Fondet e investimit ofrojnë për individët mundësinë e diversifikimit duke investuar në disa letra me vlerë, veprime të cilat individët nuk i kryejnë vetë, por kryhen nga këto fonde.